Ju përshëndesim gjithëve, mirë se vini në Mirë se vini. Shqipëria Live, mirë se vini drejt për së drejtin në Top Channel. Jemi si çdo ditë bashkë, nisim kështu edhe këtë javë, në fakt me diskutime goxha duhet thënë, edhe me tema delikate, sepse do të ndalemi fillimisht tek ajo çfarë ka ndodhur në përputhen Prime. Një vajzë që kërkon që të largohet nga emisioni, një vajzë që deklaron se është dhunuar, ndërsa ishi dashuri i saj, i cili në fakt ka qenë pjesë e diskutimeve, u fut në emision dhe u bë pjesë e debateve edhe mes tyre. E kemi patur dhe në të ftuar në Shqipëria Live në momentin që ka dalë nga programi. Shqipëria Live në fakt, pasi doli nga përputhen, shfaqi disa video incizime ku sipas tij, natyrisht sipas variantit të tij, ata kishin rënë dakord që ta vazhdonin lidhjen mes njëri tjetrit. Nuk e dim si është e vërteta, por duam të shtrojmë një sër pikpyetjesh dhe mbi të gjitha ky djalë ka bërë shantazh ndaj kësaj vajze atë ditë, atë mbrëmje në emision apo jo. Do të kemi mundësi ta diskutojmë me gjithë të ftuarit që kemi sot në Shqipëria Live. Edhe shkon për te një ngjarje, shkon Patjetër. në faktin që tashmë është një fenomen përgjimet, shantazhet, diskutimet Dhuna herpasershme psikologjike, që ne kemi bërë në presionet që programin ushtrohen tonë. ndaj vajzave dhe ndaj grave, që ndonjëherë gjenden Shkon në për një te një situatë histori kurthi. e cila transmetohet vetëm televizor. Do të ndalemi pastaj në një tjetër ngjarje të rëndë, një krim në fakt që ndodhi në Elbasan, një 23 vjeçar i cili qëllon me thik një djalë dhe plagos vllain e tij, duke se shkak i debatit fillimisht dhe që më pas ka degraduar deri në krim, ka qenë motra e tij, një 14 vjeçare e cila ka rrëfyer për mikrofonin e Shqipëria Live se ka qenë viktimë e trafikimit të qenieve njerëzore. Ajo deklaron se viktima dhe i vllai i saj e kanë shfrytzuar jo vetëm për prostitucion, por edhe për shpërndarje droge. Natyrisht ne nuk bëjmë dot gjykatën, as hetuesin, duhet ta hetoj tërësisht ngjarjen prokuroria, por ne kemi vajzën, natyrisht duke ruajtur konfidencialitetin e saj dhe fytyrën dhe imazhin e saj, por që tregon se çfarë ka ndodhur. Do të kemi mundësi të ndalemi në pjesën e dytë. Do të jetë edhe gjyshja e saj e cila do të flasë për mikrofonin e Shqipëria Do Live. të ndalemi pastaj në pjesën e tretë edhe tek një vjetori. Sot bëhet një vit nga ndarja nga jeta e një artisti të madh si Koço Devole. Miku i tij, Metroçela, ka publikuar një libër. Do ndalemi pak në kujtime, në disa gjëra pikante që nuk kanë dalë për publikun, domethënë nuk janë rrëfyer ndonjëherë për publikun, por do të kemi mundësinë t'i flasim me miq, me kolegë, edhe ta kujtojmë bukur, me humor, siç dinte ai të përballej me humor me çdo dhimbje të jetës, deri në fund, madje deri në momentet e fundit, sepse në atë libër ka dhe mesazhet e tij të fundit, pikërisht dërguar Metroçelës, kolegut edhe mikut të tij. Edhe pse ka një vit, ne vazhdojmë endet na duket sikur Koço është këtu në godinën e Top Channel, është duke qëndruar me kolegët, është gjithmonë aty tek ballkoni i tij duke pirë kafen edhe cigaren. Megjithatë do të ndalemi tek kujtimet në pjesën e tretë. Por ndalemi tek pjesa e parë, si thash, tek Ndalemi pak tek pjesa e parë. Ndalemi pak tek pjesa e parë. Ka ndodhur historia mes Alvisës edhe Hysenit, një çift shumë i komentuar në përputhen për shkak se Alvisa mori pjesë tek një prej vajzave që do të njihte, do të krijonte një njohje të re brenda në program, Hyseni më pas futet në program dhe historia vazhdon që të jetë ndërlikuar. Ai largohet, ne kemi folur me të në Shqipëria Live, ai ka shprehur edhe ndjenjat e tij ndaj saj. Megjithatë, çfarë ndodhi në Prime, ajo çfarë na tronditi të gjithëve ishte fakti që kanë dalë disa video përgjime. Shantazh, Alvisa flet për shantazh, flet për një presion të madh psikologjik. Do kemi mundësinë që të shohim materialin që do të na prezantojë, por më përpara le të prezantojmë të ftuarit, Iris Luarasi, profesoresha është me ne, mirë se vjen. Kemi Bledi Strakoshën, gazetarin, përshëndetje, mirë se vjen. Kemi Kilda Hysenbegasin, gazetarin, përshëndetje Kilda, mirë se vjen. Andi Vrapi është me ne, Andi, përshëndetje. Megi Zonja, avokate, është me ne gjithashtu dhe ish konkurrente në përputhen, Aristela Leka. Aristela, përshëndetje. Megi, përshëndetje. Përpara se të fillojmë të flasim edhe si e keni parë dhe ju këtë video, këtë moment të programit, ndjekim se çfarë ka ndodhur. Një përmbledhje nga përputhen Prime. E cila është gjendur në një situatë të çuditshme, të themi, javën që shkoi. Ishte dashuri, Alvisa si ka dërguar asaj një video ku duket Alvisa dhe bashkimi në një lagje duke biseduar me njëri tjetrin. Por në këtë rast, çështja është ndryshe, sepse kjo video vjen në formën e një shantazhi në telefonin e Alvisës, e shoqëruar me mesazhin "hiq dorë nga programi" ose përndryshe kjo video do të publikohet. Vetë Hyseni ka kërkuar të kontaktoj me asistenten e produksionit, me Nikitën, dhe i ka shkruar asaj që do të jetë pjesë e programit për të thënë dhe ai anën e tij të historisë, duke qenë se është i akuzuar për shantazh që i ka bërë Alvisës. Në emision po të themi që se kemi kuptuar që ti ke ndjenja për Alvisën dhe do Alvisën akoma, dhe po të themi që Alvisa sot tani në këtë moment ndodhet në shtëpinë e bashkimit, ka thënë. Kanë shkuar edhe pash makinën e bashkimit, shtëpinë e bashkimit, i ka marrë telefon të dy, ka qenë ora 1:30 natës. Edhe nuk ma ka hap asnjë telefonin. Bashkimit i kam dërguar mesazhe që i kam mesazhe këtu, i kam thënë o bashkim, se mua më tradhtoi, më hëngim pa besim, më preu bes. Mua më besim vetëm njerëzit e tradhtuar një pse e bëra këtë, edhe shpresoj që asnjëri nga ju, asnjëri nga publiku mos i ndodh kjo që mua ndodhi, që më tradhtoi ndoshta mes natës me tjetrin.
se kam qenë i verbuar në syt, jam qorruar, kam qenë shumë i dashuruar mbas kësaj. Prandaj kam për të gjitha. I qyrë zotit që s'kam shirë asni mesazh dhe asni që ka mesazhe që kam thënë do të denuncoj. Ka mesazhe që kam thënë për nërqet. Ka mesazhe me gjithë familjarët e ti. Se çam ka bërë ai mua shpirtime, di se qa ka heqë. Që kam bërë takimet dhe foljet me ty, kam bërë vetëm që mos të më kërcënoje dhe mos të më keq trajtoje. Nuk kam bërë asnjë, kam fotot edhe gjërat para shumë kohësh. Kam përdorur unë dhunë. Po kjo është ajo. Ose do ta bëj sot ose ka të bërë që më përpara. Ja se ta tregoj. Ta tregoj. Alvisa, kam vuajtur gjatë lidhjes me të dhe jam friksuar nga kërcënimet e tij sa mos më kthehesh apo prap. Tani çfarë fotozoni të shikoni? Janë që në 16 janar këto. Që në 16 janar. Gjitha gjërat i kam këtu në telefon edhe mesazhet e të gjitha. Dhe çfarë janë ato? Bora janë imazhe shumë të shëmtuara për të treguar në ekran. Mund t'i shoh pak unë? A do që ti tregoj edhe bisedat tona pushi? Po, për mua tregoj çfarë duhet. Unë kam treguar nga çka ka ndodhur gjatë emisionit. Ti po do t'i tregoj nga fillimi në fundi. Janë që në 16 janar. Se atë ditë bësh. I ka gjitha të bëra vetë, bora, asnjë gjë nuk i ka bërë. Janë që në 16 janar ku e pjau që do vija sot këtu pas 7 muajsh. Ai ka qenë personi që mua më ka thënë jo Instagram, jo veshje dhe jo dalje. Unë i kam me mesazhet gjitha këto gjërat arsye. Dhe si ka mundsi një person që mua më ndalon të vinë në ekran dhe të vishem? Pse vin ai këtu? Se e di shumë mirë që si kam dalë në shtëpi jote, dhe kush ka qenë herë e fundit me njëri tjetri. Kam dalë orën 12 natës nga shtëpia duke qarë, ore, dhe as nuk ka interesuar fare. Fakt të fundit që vërtetojnë gjitha këto gjëra që unë thash. Dhe më vjen keq jam në këtë situatë dhe di shumë mirë që familja ime nuk i di fare këto gjëra. Arsyet e ndarjes time me atë dhe di shumë mirë që nuk do jenë fare mirë sot këtu. Sepse më kam pyetur pse, sepse dukesh i mirë dhe nuk e dim fare se si kam qenë ose jam me vetë me këtu në Tiranë. Tani është një bisedë që unë kam bërë me kunatin e këtij. Që më ka qa gomat e makinës dhe ai më shkruan, mos e do t'i qoj unë gomat, mos ta marri vesh ky, më dërgo ato kërcënime që t'ka bërë t'i shoh dhe unë ja kam qu me screenshot që më ka kërcënuar ky. Unë do të djeg ty makinën. Pasi më ka qa 4 gomat e makinës, i kam thënë mua zonë prekësh ma si qime floku. Po mire, mbaj mëndun, edhe ti duhet ta mbash mend qa kam përjetuar unë ato 2 natrat që ti rrije me bashkimin Treva. Kur e pat këtë pjesë në program, nuk e di si u duk, do doja ta nisja me Irisin. Sigurisht unë nuk jam audience për puthën, po erdha në program... Po prandaj nisëm që është një fenomen, nuk është vetëm një rast konkret. Edhe facilitatori i programit, se cila është, edhe në fakt fenomeni është shumë shqetësues, prandaj ja vlen që të diskutojmë për fenomenin. Çfarë të shqetëson? Gjëja që më shqetëson është si ka guxim një burr, një djalë, që në momentin që marrëdhënia ka mbaruar, çifti është ndarë, vajza ka filluar të dejti një djalë tjetër, të takoj një djalë tjetër, pastaj të takoj dikë tjetër, po. Të hynë në një program të një njeri tjetër e tjerë, do me thënë këtu janë zgjedhje që njeriu i bën rëndom në jetën e vet. Del dhe thotë që kjo që më ka ndodhur mua, mos i ndodh askujt. Me thënë këtë nuk arrita ta kuptoj dhe mu duk gjëja më humoristike në kuptimin për ta banalizuar, sepse në fakt ky është mentaliteti i vërtet që kanë njerëzit në Shqipëri. Që edhe në momentin që marrëdhënia ka mbaruar, aq më tepër që ka qenë një marrëdhënie ndërmjet një djali dhe një vajze, jo e përfunduar ligjërisht në martesë, në gjykat e gjithë gjërat e tjera, marrëdhëniet përfundojnë, njerëzit duhet kuptojnë që një grua, një vajzë, ka të drejtë vazhdoj jetën e saj. Jeta e saj nuk përfundon në momentin që mbaron një marrëdhënie dhe ti je e lidhur përfundimisht dhe i detyrohesh ish partnerit tënd. A të duk marrëdhënie që ka nisur që në fillim problematike, se Alvisa thotë në një moment, më ke thënë jo Instagram, jo veshje, unë jam e vetme në Tiranë, do më thënë ai donte që ajo të bënte çfarë donte. Prandaj po them, do me Pra ka nisur që në fillim marrëdhënia e tyre nuk ka funksionuar për mira arsye. Një nga arsyet që tregon edhe vajza është pikërisht arsyeja e posesivitetit që ka. Sa ai urdhron s'ke për ta për Instagram, s'ke për të veshur që ka pasur ish partneri i saj. Edhe nga një anë kjo është një gjë shumë e mirë, kur partneri i tregon se cilat janë kufit që ai do në një marrëdhënie në mënyrë që komunikojnë me njëri tjetrin për të kuptuar çfarë pëlqen mua dhe çfarë. Në mënyrë që partneria të kuptojë do të jetojë me këto kufizime apo do që të vazhdojë jetën e saj. Do të thënë, unë këtu nuk shikoj problemin. Problemi në parim patjetër qëndron, nëse
njerëzit në Shqipëri duhet kuptojnë që ore buri, gruaja, vajza, djali, se cili ka jetën e vetë, përsa ku që nuk trahton dhe ka një llogari në Instagram. Në për Instagram e vërdesh do vendosh edhe ka një llogari në Facebook, në Twitter edhe kudo që tjetë. Do me thënë kjo nuk do me thënë që njerëzit që kanë llogari në Instagram janë njerëz që trahtojnë. Se kjo është një nga gjërat e parë njerëz që duhet ta sqarojmë. Po në momentin kur njerëzit i kanë shumë të qarta se cilat janë kërkesat që kanë ndaj njëri tjetrit si partner, dhe ti e kupton që kjo marrëdhënie nuk funksionon, unë nuk ndihem rahat në këtë marrëdhënie, atëherë njerëzit lëvizin, do me thënë shkojnë më tutje se sa kaq. Marrëdhënia përfundon dhe vajza në mënyrën e saj ka gjetur një partner tjetër. Për të përfshirë gjithë në bisedë. Kështu që për këtë arsye unë nuk e kuptoj fare, do me thënë se ku qëndron fatkeqësia e madhe e këtij djali, ndërkohë që ish partnerja e tij i ka dhënë fund marrëdhënies, ka vendosur të bëjë zgjedhjen e saj të dalë në një program televiziv dhe të lidhet me një partner tjetër. Nga që Bledi edhe ka qenë në disa prej prajmeve dhe ka parë edhe marrëdhënien me shiftit. Ku ka hyrë Ryseni, pra në prajmin e parë, kam qenë në disa prajme të tjera, ku e qenë protagonist, një ndër protagonistët e përputhen. Në ato opinionin tim shumë modest, që në momentin që hyri dhe Alvisa doli nga studio, unë pash një lloj emocioni me studive, me gjithse tentoj gjithmonë të thuaj që kjo marrëdhënie ka marrë fund. Çfarë lloj emocioni? Pra, Alvisa doli duke që nuk e kishte mbyllur këtë çështje. Kishte ndje keq që përballë me të. Pikërisht që ai u bë pjesë e programit. Më vonë, për ta futur pak në kontekst të episodit më të fundit përputhen, rezulton që ata të dy kanë ruajtur kontakte me njëri tjetrin. Pra në një kuptim janë tallur ose kanë luajtur me produksionin dhe me audiencën. Dhe kjo ka qenë gjëja që bëri bujën dhe zhurmën e madhe, sepse me ç'duket Hyseni, si që dhe unë ja thash një nga opinionet e mia, atje ka hyrë në program për të vazhduar dhe për ta terrorizuar, të themi, Alvisën. Pse mendon terrorizuar? Do të pse e ke parë si terrorizim? Sepse unë Hysenin e kam njohur nga afër, se sigurisht atje në 7 orë regjistrime që bëhen, patjetër që ti krijon dhe afrimitet dhe mua më zhdukur djali është zakonisht i mirë, por unë po gjykoj këtë pjesën publike të gjës. Ai mund të jetë djalë shumë i mirë, po çështja është se si sillet marrëdhënie me partnerën. Përsa që tha Bledi, ata kanë mbajtur kontakte gjatë kësaj kohe. Mbrëm Alvisa tha, më fal kur ishte prajmi. Tha që ai unë jam përpjekur ta mbaj mirë muhabetin, ti flas mirë gjatë gjithë kësaj kohe nga Afrika. Dhe unë këtë gjë e besoj për të vetmen arsye sepse ka shumë vajza që nuk ja u dalin dot me të keq djemve dhe zgjedhin këtë rrugën sepse mendojnë dhe shpresojnë se ai do të ulet dhe gjëja do të zgjidhet. Pra për të qetësuar gjakrat. Për të qetësuar gjakrat dhe situatën. Ai sigurisht këtë gjë e ka përdorur dhe nga ana tjetër shumë fjalë, e ka shfrytzuar shumë fjalë të Alvisës, mund t'jenë thonë dhe vetëm nga Afrika që ajo mbante nga brenda, sepse të jesh e vetme në Tiranë, unë e di vetë, sepse unë jam e vetme në Tiranë. Punë tjetër që nuk jam hasur me të tilla. Nuk ke familjen këtu. Nuk e familjen, jeton vetëm dhe ti je rrethuar nga shoqëria apo njerëz të afërm, po ti nëse ke një problem shumë madhor përpiqesh më të shqetësosh familjen që ke larg, sidomos kur është çështje dashurie apo të tilla gjëra, që ndonjëherë nuk mendohen, por janë shumë më të thella se kaq. Dhe Alvisa ka bërë të njëjtën gjë dhe nga Afrika ajo është përpjekur që të stabilizojë këtë çunën. Gjë që ky ka marrë për kot pastaj dhe nuk është përmbajtur. Dhe gjithashtu është dhe tjetra që unë vetëm gjë që nuk pajtohem me Alvisën është denoncimi i dhunës që ajo nuk e ka bërë. Mund të jetë frika, mund të jenë shumë faktor, por nuk jam dakord vetëm pse nuk ka denoncuar dhunën. Për pjesën tjetër, do të thënë duke folur si vajza për vajzën dhe mosha për afër. Jam dakord që mund të jenë ndjerë dhe e pambrojtur, por aman një dhunë nëse ajo ka vazhduar 3 vjet të lidhjes, nuk mund të durosh 3 vjet, sepse ja duron 1 muaj, 2, ja mund të ersohen Jo, edhe pse do me thënë se ti nisesh nga ajo që mendon ti, edhe 20 ca vitën përpara dhe unë kështu mendoja. Në fakt, kur ti... Që nuk e denoncon... Edhe thua që, ore, si durojnë këto gratë kështu njerë? Pse nuk e denoncojnë? Pse nuk e ngrien telefonin? Pse nuk shkojnë ke policia? Se duket sikur është veprimi më normal që do bëje ti, unë edhe disa të tjerë. Në fakt nuk është kështu. Me thënë, kur tani që u bëra i rreth 20 vjetë që punoj me viktimat dhunës familje, kam kuptuar që janë aq shumë element, edhe kam parë dhe gratë forta dhe të zonja që nuk e kam bërë këtë gjë. Për 1001 arsye, duhet ta bëjnë, patjetër, po 3 vjetë kam parë gra që kanë vuajtur nga 20-30 vjetë. Nuk fillon që nuk e kanë dhunë, edhe nuk e kanë dhuna, është psikologjike, është graduar. Në fakt, pikërisht kështu është, do me thënë, përgjithsisht vajzat dhe gratë përpiqen që ta justifikojnë veprimin e partnerit. Fillojnë të mendojnë që
nga që më do shumë të mua, edhe prandaj ai ka Sa të këtë thadha sjellje. kjo që më ka ndodhur Unë kam lerë nga Është kjo pjesa që është edhe çështje frike, se kanë merak që nuk duan që historia e tyre të bëhet Mos harrojmë dhe një detaj, me që publike. përmendë mentalitetin, mos harrojmë dhe një detaj tjetër. Ata të dy si çift, të paktën Hyseni e ka pranuar edhe këtu tek ne, se nuk e di se çfarë ka ndodhur në çdo puntat të përputhen, po ka thënë që njiheshin dhe familjarisht. Pra familja e djalit e një dhe normalisht pesha dhe ngarkesa shumë më e madhe. Unë e kuptoj atë që jo, po unë e kuptoj edhe këtë që thua ti që nuk do që të bësh merak familjen. Po në fakt, familja aty prandaja është për të mbështetur fëmijët, edhe duhet që familja të lajmërohet, sepse vërtet ty të duket vetja e fuqishme. Po me këtë rast unë dua t'i them gjitha vajzave që na dëgjojnë tani dhe që na shohin nëpërmjet ekranit që në fakt familjen duhet ta përdorin edhe duhet kërkojnë ndihmë, edhe duhet të mbështeten, nuk duhet ndihen vetmuara se kanë ardhur në Tiranë. Unë personalisht, për shembull, duke qenë se jemi tek çështja e dhunës, jam rritur, kam vllajën më të madh. Dhe kur zbuloj lidhjen time, unë isha pak diskrete që o bobo, çfarë do thot, si do më thot, do më shaj, çfarë do bëj. Dhe ai më ka thënë vetëm kaq. Kilda, nëse ti je i lumtur, unë jam e lumtur. Mos toleroj dhunën dhe të ushtroj presion psikologjik, presion të çfarë do lloj mënyre tjetër, mos toleroj që ai të jetë mbi ty. Dhe unë duke patur tani që e di unë çfarë do lloj gjëje që të ndodh, ti ndau nëse ti nuk je e kënaqur. Dhe unë pas kësaj, unë mora hovin që ndjesha e mbrojtur. Dhe mua pavarësisht fjalëve që dhe fitove një lloj sigurie dhe marrëdhënie. Dhe fjalët që kisha përballë, unë mendoja vetëm fjalët e vllajt tim, që jam e mbrojtur dhe kaq më janë fitonta. Por jo të gjitha familjet e bëjnë këtë, sepse ka shumë familje që thonë mos u ndaj se është turp, si do i themin e botës, ata e din ti ndenja ka shkon në shtëpi, ka shumë familje shqiptare që janë akoma me këtë lloj. Mua më bën përshtypje dy gjëra, në fakt më bën përshtypje e gjitha, se s'më bën sens, por dy gjëra më bën shumë përshtypje. Është fakti që ky djali Hyseni, le të themi për ndjek ishte dashur e vetë një program dashurie, edhe kur ishte dashur e vetë fillon të krijoj një lidhje normale me një nga djemë që është në program, e quan si kur më tradhtoi. Nuk është tradhti kjo. Nuk pranon dot ndarjen ai. Sepse ai është shumë xheloz dhe shumë posesiv. Dhe vetëm fakti që e ka ndjekur një program dashurie për mua tregon shumë për karakterin e këtij djali që mund shkoj shumë larg se kaq. Megjithatë të them edhe një gjë. Jo, fal një sekondë se mund të shkoj shumë larg se kaq ç'do të thuash, ta arrit deri në një krim? Po, se jo. Jo, ai ka bërë tentativë. Ai e ka bërë, ka ushtruar dhunë. Fakti që ka bërë këtë publikisht dhe bën hapur, ai mund të ketë ushtruar dhe dhunë, se tani ne nuk i di, nuk kemi para as fakte asgjë dhe jemi gjatë gjithë kohës në dyshim qoftë për Alvisën, qoftë për Hysenin. Por fakti që ky djali e ka ndjekur se fjala për Alvisa thotë që ka foto të shenjave të dhunës. Fakti që ka bërë këtë gjë dhe e bën publikisht, çfarë na bën neve të mos besojmë që ky djali edhe e ka dhunuar Alvisën në janar kur tha Alvisa, i ka qarë gomat e makinës, e ka kërcënuar, dhe fakti që e ka përndjekur duke i bërë video kur ajo është shoqëruar me bashkimin, kjo tregon që okej, ka diçka që nuk shkon me këtë djalin. Videon e ka bërë sepse ka dashur që të raportojë në produksion dhe t'i prishi pjesën e programit. Po, është një formë shantazi. Më thaj, kush është ai në jetën e kësaj vajze? Është askushi, është një ish. Mi, po nuk dim dhe se sa shpresa i ka dhënë Alvisa nëpërmjet komunikimit që ka pasur. Sa do shpresa, është formë shantazhi me sa diu. Unë jam në mbrojtje totale të Alvisës dhe të femës përgjithësi. Ai mund të shantazhi edhe do ndryshuar gjatë gjithë kohës. Alvisa i ka thënë. Mund të ketë marrë të mirëqenia dhe ato që është... Ta diskutojmë pak me Megin. Meg, si e ke parë nga ana ligjore të gjithë këtë situatë, gjithë këtë, le të themi, konflikt që ka mes Alvisës edhe Hysenit? Video përgjime, foto të cilat ajo ka thënë që i ka foto ku ka dhunë, është ushtruar dhunë mbi të. Atëherë nga ana ligjore, djali ka konsumuar 3 vepra. Që është ai shkatrim pronës private 1, është dhuna ushtruar, qoftë psikologjike, nëse ka pasur dhunë fizike, në bazë të fotove, normalisht tëra duhen pravueshmëria. Normalisht duhet provohen nëse është ushtruar dhuna apo jo. Dhe neni tjetër që është për ndjekja, është neni 120A, do me thënë ka 3 vepra penale për cilat nëse ne do flasim si jurist, që zotria në fjalë i ka kryer, do me thënë, kësaj vajzës. Që do të thotë çfarë rrezikon? Cila mund të jetë masa që mund merrej nëse po flasim për një rast hipotetik, Nëse një person do kishte konsumuar këto elemente veprës penale, të cilat kanë dënime dhe marrësh dënime të ndryshme, absolutisht që masa e sigurimit duhet të ishte arrest në burg. Arrest në burg. Me akuzën? Me çfarë akuze konkretisht? Me çfarë shkelje ligjore ka bërë ai në emision? Unë i citova, është për ndjekja, që është neni 120A, është
me pronës private, 130A, dhe dhuna, qoftë ajo psikologjike dhe në qoftë se do vërtetohesh e fizike, akoma dhe më keq. Është formë shantazhi, apo këtë po pyesja pak më parë? Ajo që deklaroi ai, pra ai ka thënë, hiq dorë nga programi, por ndryshe nxjerr këto videot e tua. Është shantazh apo jo? I hapur, i pastër. Absolutisht është një përndjekje. Dhe me sa unë shoh dhe dëgjoj nga vajza, është një përndjekje e vazhdueshme, që vajzës i ka sjell absolutisht shumë dëme shëndetësore, përsa kohë ajo arrin edhe shprehet një program live. Në qoftë se ajo deri sot nuk e ka gjetur guximin që t'i drejtohet instancave për treguar dhunën psikologjike të vazhdueshme, shantazhe, ajo e bën tashmë një program live. Dhe për mua duhet përshëndetur që arriti ta bënte një program live, një denoncim të tillë dhe nuk kuptoj se si instancat nuk kanë vepruar deri në këtë moment. Sepse ne kemi parë boll emisione qoftë investigative që në momentin që bëhet prezent një rast dhune, një rast korrupsioni apo ku ta diun se sa, në atë moment instancat vinë dhe marrin materialet dhe Dakor, megjithatë këtë nuk e dim, nuk e dim nëse Alvisa është marrë në pyetje apo është kërkuar të hetohet kjo ngjarje. Mbetet për tu parë, dihet në vazhdim. Mbetet për tu parë. Aristela, ta përfshim dhe pak Aristelën, ish konkurrente. Aristela, si e ke parë ti këtë situatë në Prime-in e përputhen? E rënd ishte, unë e pas të gjithë Prime-in edhe realisht të bëra keq. Nuk të doja të merresha me personazhet, sepse Alvisa dhe Hysen Shqipëria ka plot, ne i dëgjojmë për ditë, edhe në kronikat e zeza që përfundojnë, por si fenomen është shumë i rëndë dhe ajo vajza do kishte bërë mirë ta kishte denoncuar, mos të priste që të degradonte situata me një emision live. Nuk do të kishte pritur kaq gjatë, nuk do të kishte pritur që ai të vinte në emision, që ai të shkruante mesazhe, nuk do ta kishte marrë me të mira. Dhe ky është mesazhi që doja të thoya të gjitha vajzave që ndodhen apo janë gjendur në vendin e Alvisës. Nëse dikush i shantazhon, i përndjek, i kërcënon, të denoncojnë. A ju ka ndodhur dhe ju këto, Aristela, këto situata? Realisht jo, sepse edhe nëse dikush ka tentuar verbalisht të më thotë diçka, unë e kam zhdukur nga jeta ime dhe nuk... Jo, e kam fjalën edhe kur keni qenë në program. Pra njerëz ju përndiqnin, që ju bënin video, që ndoshta ju cënonte jetën tuaj në një farë forme. Se është komentuar, këto video janë komentuar edhe disa ditë më përpara se sa Prime-i. Pra personat të cilët i kanë bërë video gjatë gjithë kohës. Persona kanë ndodhur dhe ne. Edhe ne na përndiqnin, edhe nëse uleshim të pijmë një kafe ose edhe me konkurrentët që kishin dhe brenda në top mund ta bëshim një foto dhe përdore sikur ne kishim bërë një gjë jashtë apo hospitale. Të gjithë njerëzit të përndjekin në një farë mënyre. Aristela, pista e marrëdhënies atyre është shumë e rëndë. Okej, mesazhi jote është shumë i rëndësishëm dhe ke shumë të drejtë. Vetëm ti mendoj, duhet jemi pak kujdesshëm se ndonjëherë gocat nuk e gjejnë dot kurajën për të shkuar dhe për të denoncuar. Pra mos duke sikur po e fajsojmë Alvisën që pse se bëri denoncimin. Natyrisht më e mira do ishte ta kishte bërë denoncimin, po më besoj që ka raste që kanë vërtet një lloj frike. Bëri denoncimin live, ajo tashmë e ka bërë denoncimin, live. Po, madje e kam parë gjithë që është goxha e fortë si mesazh. Ajo ka dhënë mesazhin, por e kam fjalën duke lidhur me ato që ne takojmë çdo ditë me njerëzit që mund të ketë shumë Alvisa të tjera që nuk e bëjnë, që durojnë me vite, që nuk shprehin shqetësimin, duhet ta bëjnë patjetër, duhet të flasin. Edhe në fakt kjo është një gjë shumë e drejtë dhe e vërtet. Unë e kam thënë vazhdimisht edhe e them në emisionin tuaj. 116-117 është numër pa pagesë. Merë në telefon, kërkon mbështetje, edhe mbështetje emocionale, ke një mikesh aty që të je përgjigje që të sqarojë. A është një lloj denoncimi ky? Ky është patjetër denoncim, sepse ne atje ofrojmë edhe asistencë ligjore falas. Jo, e kuptoj, e kam fjalën të nisin një proces denoncimi. Të thënurit në program, të thënurit në një moment që ti ke një audiencë të madhe. A është një lloj denoncimi, pra është një lloj fuqie që ti e gjen për denoncim. Nuk diskutoj, domethënë nuk është një lloj denoncimi, por është absolutisht denoncim. Pra ti guxon dhe thua që ish partneri jot të ka shantazhuar, përndjekur, ka shkatruar pronën private, të ka dhunuar fizikisht, të ka dhunuar psikologjikisht dhe emocionalisht. Do me thënë, të tëra elementet që i përmëndi edhe avokatja, të gjitha janë elemente të një denoncimi. Pra, është bërë një denoncim publik, live, për mua nuk është fare e rëndësishme se ku bëhet denoncimi. E rëndësishme është që
një vajzë, një grua e gjen fuqinë që të bëj denoncimin, se cila është mënyra që ajo zgjedh është absolutisht individuale. Pa ajo është treguar e zonja që më së fundi ka guxuar ta bëjë këtë gjë. Kjo mbetet pak për të diskutuar, sepse në fakt e bëri denoncimin pasi ndodhi e gjithë ngjarja, pra pasi ndodhi i gjithë programin. Nuk ishte se erdhi natyrshëm për të Bledi, unë jam dakord me ty. Do me thënë, do ishte situatë ideale që vajzat që në momentin e parë që ju ndodh një episod dhune të dalin me njerëz ta denoncojnë. Kjo do ishte absolutisht situata më e mirë, edhe prandaj ja flasim për prindërimin e mirë, se një prindërim i mirë i çon dhe vajzat për ta. Gjykim moral ka nga gjitha palët, ti bën një analizë dhe ti thua pse ndodhi kjo, pse ajo, po në fund fare gjykimet nuk vlejnë në të tilla raste, sepse ato që ka ajo vetë në shpirt, se mund të ketë edhe mira gjëra të tjera që ne nuk i dim. Absolutisht. Edhe i di vet ajo. Do t'ju tregoj çfarë më ka bërë ai lloj mashkulli, se çfarë më ka bërë ai mua. Nëse dhe një alvis apo një vajzë do kishte ushtruar një dhunë fizike ndaj mashkullit, patjetër që njëta gjë do bëhet. Nisu nga mira eksperjenca, ka shumë gra dhe vajza që shantazhohen, që ndihen të dobta për 1001 arsye. Në fakt, pse është e rëndësishëm ky emisioni sot që e diskutojmë, është që ti thuash atyre vetëm keq e më keq do shkojë historia sa më shumë të bëhesh viktim e një burri, e një djali, e një partneri që ty vazhdimisht e para që ka treguar që nuk të do. Do me të konsideron pronë, që është shumë e rëndësishme, dhe ne nuk jemi prona e askujt. As fëmijët që i mban bark 9 muaj, nuk janë prona ime. Janë absolutisht zotët e vetes të tyre. Është lloj posesiviteti. Kështu që është ky lloj posesiviteti që vjen nga një traditë absolutisht patriarkale, ku ne mendojmë që njeriu me cilin ti martohesh, dashurohesh, fejohesh, është prona jote. Është aspekti ekonomik shumë i rëndësishëm edhe me aspekti ekonomik është njëri, jo më i rëndësishëm. Ai thotë, dil nga emisioni se ta paguaj unë gjobën, ti jap unë 10.000 euro, mos e vrit mendjen, vetëm bëj atë që them unë. Dhe tjetra, mos gabojmë, në emision ka thënë që makinën ja ka bler ai. Pra ja ka çarkuar, makinën ta ka bler unë. Pyetja jote është me shumë vend. Aspekti ekonomik është njëri prej faktorëve. Aspekti mentalitetit është faktor tjetër, është faktor tjetër i rëndësishëm. Unë e di shumë mirë që ka gra pafund që janë dhunuara, që për shkak të faktorit ekonomik, ato nuk largohen dot nga familja abuzive, sepse ato nuk kanë se me çfarë të ushqejnë fëmijët e tyre. Edhe prandaj bëhet kaq shumë presion ndaj instancave shtetërore për të arritur atë drejt pagese për viktimat që janë viktimat dhunës në familje, se një nga arsyet pse nuk i thon dot jo abuzimit është pikërisht kjo ndihma ekonomike që është shumë e vogël edhe në rastin kur e marrin, është zakonisht e vogël. Pa familje dhe me sa duket nga ana ekonomike ai e ka ndihmuar ose ka kontribuar në të themin në tyre. Sepse mund ja dalësh dhe vetëm, domethënë ti jetosh dhe punosh. Thjesht ai ka shfrytzuar aspektin ekonomik, ta mbajtur në kontroll. Kam një pyetje tjetër ligjore. A duhet, ndoshta më jep edhe Megi një përgjigje, a duhet që të merret mbrojtje ndaj Alvisës, pra që Alvisa të kërkojë ndoshta një urdhër mbrojtje? Edhe pas këtyre shantazheve të vazhdueshme? Patjetër, duhet ta kërkoj, denoncimi u bë, ajo do të kërkoj urdhër mbrojtje dhe pastaj janë instanca të tjera që do të merren ligjzbatuese që do të merren me rastin. Më fal, se Megi thot denoncimi u bë. Pra ti e konsideron Megi që është bërë denoncimi, nuk ka nevojë që Alvisa të shkojë se s'bën vetë në polici. Publikisht, ajo duhet ta bëjë këtë në polici. Institucionalisht, le të vikën pas një lloj problemi. Ndihmohet Alvisa. Jo, policia mund të veprojë tani vetë. Është një duhet të shkojë Alvisa ta bëjë. Ka përbotërisht tashmë. E ajo e bëri thirrje në një program live, ajo u ndjej kërcënuar, i dha të gjitha provat. E di se çfarë dua të komentoj tjetër, dua të jetë ajo vajzë pasi të marrë këtë urdhër mbrojtje, sepse shumë vajza mirë, këtu pastaj kalojmë te sistemi që nuk e bëjnë denoncimin këtu dhe nuk e ngren zërin për faktin sepse nuk kanë besim tek instancat përkatësa. Sepse ka patur shumë raste këtu tek ne që urdhri mbrojtjes nuk funksionon. Po, edhe ne kemi patur raste pafund në Shqipëri Live. Funksionon. Patjetër, në fakt urdhri mbrojtjes në shumicën e rasteve funksionon. Edhe duhet ja themi sa më shumë grave dhe vajzave këtë që të përfitojnë nga hapësirat ligjore që janë krijuar për të ndihmuar viktimat e dhunës në familje. Në fakt janë të sigurta. Patjetër, neve kemi për shembull viktima që vinë edhe thonë që nuk kam ikur nga raporti sepse burri më kërcënonte vazhdimisht, edhe kërcënime për jetën. Do të vras ty, do vras mamin, do vras babin, do vras vllajën tënd. Kjo është një histori që ne e dëgjojmë në mënyrë të përditshme. Kjo nuk do me thënë që viktimat nuk largohen
edhe nuk marrin urdhën mbrojtje. Përkundrazi, përgjithsisht njerëzit që bëjnë kështu lloj kërcënimesh, unë dua ta kap vetëm një temë tjetër, ndoshta ta komentoj pak edhe me Andin me që nuk është përfshirë, edhe po dëgjon nga të gjitha anët. Iris, dua që të ndalem pak te blackmaili. E them këtë sepse në Shtetet Bashkuara apo në ca vende perëndimore është shumë e komentuar. Këtu në Shqipëri pra shantazhi, po shantazhi nëpërmjet videove. Dhe dikush që arrin që t'incizoj edhe vetëm video biseda, çfarë mund të ketë bërë, çfarë mund të ketë incizuar tjetër që mund të të bëjë ty presion. Se ne shohim vetëm këtë pjesë, ne shohim vetëm këto biseda telefonike. Jo, mund të ketë edhe gjëra tjera. Gjëja që për shembull unë them që duhet futur me forcë në arsimin që para shkollor, është pikërisht edhe kjo edukata që duhet kemi neve ndaj mediave online, edhe mediave të reja, sepse në një moment të caktuar, një partner që është i fejuar, i martuar, mund t'i bëjë një video bashkëshortes, partneres, nudo, ajo del nga dushi, etj. Ka 1001 gjëra që mund të ndodhin. Në fakt, duhet të hyjë në edukimin shkollor, edhe prandaj flasim më shumë për atë media literacy, pra për edukimin mediatik të rinjve, që të kuptojnë që privaticiteti është një gjë që është e jotja edhe nuk ka asnjë lloj kompromisi siç thot Andi. Edhe duhet thënë vajzave të reja në gjimnaz që kur kanë një partner, jo domosdoshmërisht mund të shkëmbejnë foto erotike, sepse kjo në një pjesë të mirë të rasteve, dhe nuk është kjo fare asnjë lloj shenje dashurie, mund të kthehet në një gjë shantazhuese. Edhe kjo është një shumicën e rasteve. Dhe në fakt, gjëja tjetër që ne po mendojmë është që kjo duhet kthyer në një ligj. Sepse dakord, ndërgjegjësimi është një gjë edhe është shumë e rëndësishme, po ndërkohë këta njerëz duhet paguajnë për këtë gjë që bëjnë, sepse të denigrojnë ty të rjetën. Do me thënë, jo nuk kemi një ligj për gjuhën e urrëties edhe për video që... E vështirë, mundet për shembull ta denoncosh, ka patur raste që kanë shkuar për ta denoncuar pikërisht për shkak të këtyre shantazheve, po nuk e di se cilin ligj më pas aplikojnë. Ligji i përndjekjes funksionon. I përndjekjes. Po Blet, si e ke parë? Tani flasim pak edhe për... Jo, unë duha ta shoh për te përputhen, sepse tani kjo është një histori që dhe në përputhen... Prandaj dhe ne nisëm për te përputhes, po kemi një rast konkret që ta shpërsh bërë publik. Është një fenomen, se shumë njerëz çuditen pse ndodhe kjo në televizion. Televizioni dhe për më tepër përputhen, apo programet përgjithsisht, sidomos në Top Channel, synojnë që të jenë reality show. Kjo është shoqëria shqiptare, ndoshta pjesa më e mirë e rinisë shqiptare në shumë kuptime. Dhe është e vërtet ajo çka u tha që mentalitetet patriarkale në Shqipëri kanë krijuar atë ndjesinë dhe mentalitetin sidomos tek mashkulli që ai është zoti i gjithçkaje. Familja shqiptare funksionon për mashkullin. Duhet sakrifikohet motra për vllajin gjithmonë, më shumë se sa vllai për motrën. Në familje është mamaja, pra gruaja e cila gjithmonë duhet të punojë më tepër, duhet të gatuaj, duhet të lajë, duhet të shplajë, të ketë dhe nervat i duroj të gjithë. Këto janë mentalitetet të trashëguara dhe rinia shqiptare nuk e ka luksin siç ndodh në shumë vende të tjera të botës, ku janë më të zhvilluara ekonomikisht, që të ndërtojnë bas moshës 18 vjeçare një jetë të tyre dhe mentalitetet e tyre që do emancipojnë shoqëritë më kanë filluar të bëjnë deri diku. Deri diku, po ja prap ku dalin. Po të shqetëson për shkak Kilda që po ndodh tek një çift i ri. Pra nuk po flasim për një çift që është mbi të 35-at që ti mendojnë që vjen nga një lloj mentaliteti dhe pak. Shiko, mentaliteti Më fal Andi, vetëm një sekond, domethënë asnjë vajzë. Lëri lidat. Po edhe ti nuk po bën shumë oponencë, që do të thotë ka lexuar mendime. Shantazhuar për Irisi është zysha ime, Kildën tender press ka për ta dramatizuar. Dhe po thoja që mua tjetra që më habit është fakti se përse duhet të varet qoftë një djalë apo një vajzë 20 e sa vjeç, të varet ekonomikisht nga tjetëre, kur është shumë i ri për të nisur jetën e vetë dhe për t'ja dalë siç ja kanë dalë ligjet. Tani ne jetojmë në Shqipëri, me këto rroga që ka Shqipëria, pse Të lutem, do doja vetëm na ndihmonte nga regjia kryeredaktoria me ndonjë koment, se dua pak, ndoshta në vazhdim edhe të komentojmë pak në këto minuta që na kanë mbetur, se si reagojnë njerëzit, se më ka bërë përshtypje edhe reagimet në rrjetet sociale, nga videot. A mrekulli, jepi Andi. Të flas tani. Po, jepi, po. Kjo është usha jote. Ideja është që askush nga publiku, nga antarët e përputhen, domethënë konkurrentët, opinionistë, moderatorë, askush nuk vuri në pikpyetje historinë e Hysenit, domethënë çfarë po thoshte ai. Të gjithë vun direkt në pikpyetje Alvisën. Dhe kjo ka ndodhur edhe në publik.
Të gjithë personat ishin gjatë gjithë kohës duke sulmuar Alvisin. Jo të gjithë. Unë vura re nga komentet të shërbrojnë shumë Alvisën. Edi ka qenë një në konkurentët që kanë mbërëtur Alvisën dhe ka thënë unë e kam parë të zënuar. Si do qoftë, ai ka reaguar dhe ka thënë e kam parë tek sa zononte në Ti e ke vajzat më shumë? Unë po flas për fenomenin që mund të shojmë vetëm një detaj për të mbështetur pak mendimin e Andit. Komentet ishin Alvisa je shumë e mirë. Ky nuk është argument, nuk është koment. Jo, po flisë për produksionin. Jo, po edhe Ariani sulmoi direkt Alvisën, le të themi, kështu që në përgjithësi ishte Alvisa ajo që sulmoi, qoftë për faktin që kishte pasur komunikim me ish të dashurive që është Hyseni, qoftë për faktin që nuk i kishte denoncuar, qoftë për faktin që ka mashtruar, si thua. Po, që ka mashtruar, le të themi, qoftë për faktin që s'është ndërtuar një të sulmosh një vajzë sa një djalë. Po, sepse është thjesht të sulmosh viktimën, është të vësh gjatë gjithë kohës në pikë pyetje viktimën dhe kurrë agresorit. Kur janë vrarë vajzat e kanë fajsuar, unë mbaj mend një nga ngjarjet. Ne viktimat e përdhunimit I themi ka dashur vetë ajo. Ishte dashur e një burri të martuar, askush nuk I shkoi në varrim asaj vajze se ishte e poshtër e keq që kishte ndërkaq burri u varros me të gjitha nderet. Ne kemi vajzat e përdhunuara që njerëzit thonë ka dashur vetë ajo ose është veshur në atë mënyrë dhe legjitimoj një farë mënyrë dhunën, agresionin për ndjekën, blackmailing. Gjithatë, me që jemi të reagimet, pati një reagim shumë bukur që them që ja vlen për tu përmendur. I bashkimit. Pra djalit me cilin Alvisa ka dalë këto kohë dhe që të paktën ajo deklaron se ka një pëlqim të vërtet, mos gabohem në story ka thënë që jam me ty deri e drejta do të ndryfoj. Se përgjithsisht djemtë kanë shumë të vështirë të pozicionohen kur ka një histori nga pas, sepse ka një njollë turpi në moral. Bashkimi vjen nga një jetesë në Gjermani, në mos gaboj për shumë kohë. Një djalë që të thotë nuk më intereson çfarë ka ndodhur përpara. Prandaj po flisja për emancipimin, ka tjetër emancipim. Shiko, për të dhënë një peizazh të kësaj gjës, Hyseni në çdo takim, në ato pak takime që ka dalë në përputhjen, ka folur gjatë gjithë kohës për Alvisën. Domethënë dilte me Adën dhe fliste gjithë kohës për Alvisën. Ndërkohë që Alvisa nga ana tjetër në takimet e veta nuk ka përmendur në asnjë moment Hyseni. Andja ai është kuptuar që e donte ose ishte I fiksuar pas asaj që tek Prime ku është prezantuar. Po pra, po fiksimi ti është kuptuar që tek Prime që doli nga studio dhe ai e humbi dhe s'po dinte çfarë po fliste, s'po dinte çfarë po bën. Ama timi të kujdesshëm se kjo pjesë ngatrohet shumë, jo ngatrohet, po timi të kujdesshëm nuk është dashuri nëse ka formë dhune, nuk ka dashuri nëse ka kontroll. Madje unë para disa ditësh pash vazhdojnë shqiptarët të pyesin kush duhet të komandojë në shtëpi burrë apo gruaja. Nëse ka komandim, ka nënshtrim, nuk ka më dashuri. Momenti që tenton të komandosh, mori fund, s'ka më dashuri, nuk është dashuri ajo. Dashuri është kur ti më lë të lirë dhe më respekton. Dhe pranon gjithë ato që dua unë. Në komunikim patjetër, por nuk ka më dashuri, është fiksim pastaj. Fillon e kthehet në një lloj. Ne kemi patur, prandaj e thash edhe në fillim, ne kemi patur Hysenin këtu në Shqipëri Live dhe madje e kemi komentuar sepse ishte një përgjigje e tij ku tha kur Alvisa është në takim me dikë tjetër, unë ndjej një lloj, ndihem keq, nuk ndihem mirë. Dhe ne e pyetëm nëse kjo vinte për shkak. Po është mazokist se erdhi në program tani ta shikonte Alvisin që takon të tjerë. Në puntatën e parë që ka ardhur mos gaboj, Dedi më thotë ai tha që ka mbaruar çdo gjë. Po e theksonte zonë, ajo bën të mund që çfarë ishte Bledi si e vendosë komentin. Njëri tani që me gjithë respektin për Hysenin, unë po flas për këto daljet publike në përputhjen. Që mua nuk më pëlqeu pjesëmarrja e tij në atë program, sigurisht ishte një zgjedhje e produksionit dhe e drejtë e tij për të marrë pjesë, po njëri që xhelozon kaq shumë që dëshiron domosdoshmërisht të bëj për vete dikë dhe vuan teksa e shet të dalë me të tjerë, nuk vjen në program dhe ta shohë. Do shta I ka për llogarin më mirë ta shohë live atje se sa ta shohë nga televizioni. Ka ardhur ta kontrollojmë mbase. A mendoj që bravo, mundet të ketë qenë për shembull një lloj instinktivisht, mënyrë presioni, fakti që ai ka qenë aty prezant të më denigroj mua si femër. E ka thënë për disa. Pra I kishte ardhur me një qëllim, thua, me një plan të fakti që Andi tregon që shumica e komenteve nëpër rrjetet sociale viktimizojnë përsëri falsi është për Alvisën, është kundër Alvisës. Kundër Alvisës. Për shembull. Po kundër Alvisës. Po, ja, për shembull disa komente që po na I dërgon dhe gazetari. Hyseni ka parë që po humb Alvisën dhe tani bën si çmendur pasaj. Për shumë, një koment. Ose Alvisa ishte më mirë ta linte përputhen se sa ta jetonte këtë ditë, më vjen keq për këtë vajzë sepse po tallen të gjithë shqiptarët dhe botës shumë keq më vjen dhe të kishte vajzë. Jo, dua disa komente sepse un kam lexuar komente që njerëzit shajnë Alvisën dhe ndërkohë mbrojnë Hysenin. Këto komente dua që ti. Sepse Hyseni doli ai djali mirë për shkak të shoqërisë që bëri me atë çunin tjetër. Aty që I dorën. Unë dua ta lidh pak me pjesën e mentalitetit, me pjesën e shoqërisë, se si reagon shoqëria. Ka të drejtë Flori, është çështje mentaliteti. Është çështje mentaliteti, domethënë, ti edhe në momentin kur sheh që një vajzë po sulmohet, qoftë Alvisa apo kushdo tjetër, ti gjithmonë shkon dhe merresh me, domethënë me viktimën. Dhe nuk e sheh edhe nga ana ligjore. Është tipike ajo që ju them gjithmonë gazetarëve të rinj.
kur ti shkruan një raport për një histori të dhunës seksuale veçanërisht, ka ende gazetar që tregojnë se si ishe e veshur viktima. Ka dhe gjykatës që ende pyesin se si ishte e veshur viktima kur përdunohet. Punonjës të ligjit që e shikojnë se cila ishte veshja e viktimës, ndërkohë që kjo është elementi më bazik që ti nuk mund të raportosh për këtë gjë. Sido që të vishem unë, në qoftë se duat vesh fund shkurtër, se më ka thënë zoti këmbë të bukura. Një koment, se jam i bindur që do duash ose do doni të shtoni diçka dhe. Hysen, bravo halal të qoftë të zoti. Ta bëv zoti ty, qumshtin e asaj nanës që të ka rrit. Kini kujdes nga mashtrusat, mos toleroni se janë materialistëm dhe i bravo Hysen, zotit bekoft, kush nuk të merë ty o djallë, mos u mërzit. Kjo është një fenomen që ne hasim gjëre gjatë në jetën e përditshme, që është fenomeni që sulmojmë vajzat që duan djem për lek. Dhe kjo është edhe arsye pse Alvisa sulmoi gjatë kohës, sepse shumica komentuesve kurizojnë për faktin që është lidhur me Hysenin për shkak të pasurisë që mund të ketë ai. Dhe pastaj në momentin edhe sikur të jetë kështu. Të bëjmë një ndarje njëre për gjithmonë me thikë shkelja ligjore dhe krimi është tjetër gjë dhe të gënjesh është tjetër gjë ose të përfitosh nga pasuria të dashurit është tjetër gjë. Andi, si e ka shkruar sot. Jo, e kuptoj ti vazhdo. Duhet them se ta bëjmë këtë ndarje. Andi nuk e di se çfarë ka. Jepi Andi. Jo, jam thjesht pak me grip, po. Jepi, më fal. Jo, po këtë dohet të dilja unë. Pra, ne i bëjmë gjyqin edhe i ndajmë atë peshore, ne bëjmë ne për njerëzit e tjerë. Themi që, okej, duke qenë se kjo vajza, le të themi, është lidhur me dikë që ka qenë i pasur, atëherë ne legjitimojmë çdo gjë që ky njeriu i pasur i bën kësaj vajzës. Po ndërkohë nuk funksionon kështu. Jemi okej? Jemi shumë okej. Po, nuk e di. Aristela ose Megi? Po, nuk duhet të funksionoj kështu, pasi asnjë vajzë nuk është pranë, qoftë sado i varfër apo i pasur të jetë bashkëshorti, çfarëdo lloj benefiti, ajo nuk e ka marrë me zor. Meg, merren këto video përgjime ose këto video të cilat janë të regjistruara nga autori në këtë rast, nëse qëndron. Merren për bazë në gjykat? Patjetër që merren për bazë në gjykat. Janë mesazhet, janë tabulatat, i nënshtrohen ekspertizës nga numrat e telefonit, pamjet, gjithashtu dhe pamjet filmike në çdo rrugicë të mundshme ku mund të jetë parkuar makina, ka kamera fiksuese që vërtetojnë faktin që ka qenë personi i cili ka shkatruar pronën e saj ose jo. Qoftë edhe nëse ka qenë dhuratë e tij. Përsa është dorusje, vajza e mjetit, qoftë edhe dhuratat, ajo saktesohet si prona e saj. Po, eksakt. Aristela, po. Unë do të shëroja që në fund të gjithë të diskutimit që kishim ne dhe fenomenit që godita me çdo gjë, pak të merrim një mesazh që çfarë do ndodhi me artistën, çfarë do ndodhi me Hysenin, që njerëzit përveç çfarë kanë, të shohin edhe përfundimin, çfarë feedback do japin në publik. Se okej, u bëni denoncim live, po çfarë do ndodhi nesër? Hyseni do vazhdojë jetën e vet të qetë, Alvisa do vazhdojë në program, do jetë në programi. Ajo është më e rëndësishme që të rinë sotëm të marrin një mesazh nga kjo gjëja, të kuptojnë çfarë ndodh nëse ndodh një situatë e tillë, si përfundon gjëja. Që nesër mos kenë frikë nëse hasin një problematikë të tillë, të denoncojnë apo të jenë pavarur, qoftë ekonomikisht edhe nuk dua të hyj në tema të tjera se shumë patjetër, po kushtoj një pyetje shumë me të drejtë. Ndodhi kjo çfarë ndodhi, po çfarë do të bëhet më pas? Unë i thash që në fillim fare, do me thënë, i bëj Alicia sthirrje të na telefonojnë, 116-117 është numri pa pagesë, ka një këshilluese ligjore që mund të asistoj, ka punonjëse dhe psikologe për të asistuar nga pikpamja e traumës dhe stresit, se jam e sigurt që ajo tani ndodhet në një traumë, për gjithë edhe mesazhet që ka marrë në për rrjetet sociale. Mund të bëj këtë thjesht edhe duke shkuar në rajonin më të parë të policisë. Mund të bëj vetë. Aristela, të bën të ndihesh fajtor në momentin kur ti sheh një shoqëri të tërë që të kthehet kundër me komente, se ne na sollën dhe disa komente të tjera, që ishin po kanë një fjalor shumë të rëndë, jo gjitha mund t'i lexojmë dot. Psikologjikisht ato komente të mërzdisin dhe të ulin shumë morali, unë në kam provuar vetë, që njerëzit shqiptarë të shajnë për gjëra më banale, që për pamjen mistika, gjëra të rëndomta. Në të tilla situata, janë njerëz ata që komentojnë që nuk e kuptojnë fikse çfarë është kjo gjëja. Shohin një djalë që del aty dhe shajnë një vajzë dhe ndër mashtruese dhe mendojnë ja bën shumë mirë.
është ajo që në gjynes, që ne dimi djalë na. Më kollaj kemi të gjykojmë edhe të shajmë se sa të pyesim, çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, edhe ta pyesim. Të pyesim qoftë edhe të dyja palët. Më ta vëmë vetëm në vendin e saj. Jo vetëm kaq, po ka edhe një element tjetër të rëndësishëm tani që ta kthejmë nga pikpamja e ligjore. Për ta mbyllur. Tashmë në Këshillin e Evropës është prodhuar një rekomandim i fundit, i cili lançohet tani në nëntor në kuadër të 16 ditëve të aktivizmit kundra dhunës. Është një rekomandim për të gjitha shtetet, ku përfshihet edhe Shqipëria si një nga ratifikueset e Konventës së Stambollit, për dhunën digjitale ndaj grave. Dhe pse quhet dhuna digjitale? Se nuk është vetëm kjo dhuna online, nëpërmjet mjeteve të mediave sociale, po është edhe dhuna që ndodh nëpërmjet aplikimeve, që partneri, burri, vë një... Të gjurmon, aplikacionet, të shantazhon, të merë foto, të vjedh fotot nga celulari, nga emaili. Hap një account fake, pra një faqe falso në emrin tënd. Gjitha prandaj është quajtur dhunë digjitale, dhe unë shpresoj shumë që ne të bëjmë edhe një gjë në kuadrin e Shqipërisë pas kësaj, sepse dhe ne këtë dhunën digjitale e kemi vënë re edhe tek personazhet të tjerë dhe jo vetëm në mund t'i ndodhi kujdo, mund t'i ndodhi një njeriu shumë thjesht, mund t'i ndodhi një figure publike, asnjëri nga ne nuk ka imunitet ndaj dhunës në përgjithësi, ashtu edhe ndaj dhunës digjitale. Patjetër që duhet ketë masa për ata njerëz që e shfrytëzojnë, sepse ne tani duhet kuptojmë që një lloj siç ka rregulla për jetën tonë në person, në jetën reale, një pjesë e mirë e jetës tonë tani zhvillohet virtualisht, kështu që ka patjetër nevojë për rregulla edhe për të rregulluar jetën tonë virtuale. E drejtë. Blet, po, e fundit. Jo, unë dua të them këtë gjë, sepse po flasim shumë për ligje. Në ligjet nuk na çalojnë, i kemi pothuajse për gjithçka, mund të çaloj kjo pjesë dhe jam dakord që të bëhet një luftë edhe një përpjekje edhe për këtë gjë. Zbatimi e drejtë. Po zbatimi i ligjit. Tani ti e kupton, këtu dalin në lajme dhe thonë, nëse ti do shkelësh rregullat e qarkullimit rrugor të vjen gjoba në shtëpi, në cilën shtëpi? Unë nëse marr policinë, unë nuk di të them ku jam. S'di adresë. Unë si të vi policia të më shpëtoj. Tani, dhe në këto kontekst duhet kemi parasysh edhe kur bëjmë këto thirrje për këto vajza që të denoncojnë, që të shkojnë, që ato kanë një lloj frike për ta bërë këtë gjë pikërisht sepse në këtë vend çalojnë 1 milion gjëra. Ke shumë të drejtë, dhe pas pak kemi rastin e një vajze 14 vjeçare, e cila ka shkuar në polici, ka bërë një denoncim dhe se kanë marrë seriozisht. Ajo ka akuzuar 2 djem që e shfrytëzonin për prostitucion, për shpërndarje droge dhe askush se mori seriozisht. Dhe diku jemi sot, vllai i vajzës ka qelluar me thikë dhe ka vrarë njërin prej këtyre. Do ndodhi ajo gjë, patjetër. Pra ku arritëm te vetgjyqësia. Ke shumë të drejtë për këtë. Ky do të jetë në fakt ngjarja që do të ndalemi pas pak. Faleminderit gjithë ftuarve edhe një herë, pasi që diskutuam. Po, pas pak do të kemi mundësi që të ndalim të kjo temë. Një temë e rëndë, do të shkojmë në Elbasan.